e martuar dhe me dy vajza, e reja dashurohet dhe janë bath me të dashurin e ri. Historia e pazakontë dhe Esmasë. Ajo flet për një qift, Gertin dhe Esman. Dy të rinë dashurohen prej dy vitesh dhe duan të bëhen bashke, por problemi është se Esmaja, përveç Gertit, është edhe me dikë tjetër. E di, në gjam pak e ngatëruar kështu, por le të nisim historinë tonë. Fier, historia që do t'ju tregojmë është ndoshta nga më të veçantat dhe më të çuditshmet, por as pak e panjohur në ambientin patriarkal të një pjese të mirë të periferisë. Ajo flet për një qift, Gertin dhe Esman. Dy të rinë dashurohen prej dy vitesh dhe duan të bëhen bashke, por problemi është se Esmaja, përveç Gertit, është edhe me dikë tjetër. E di, në gjam pak e ngatëruar kështu, por le të nisim historinë tonë. Jam njohur me vajzën në Facebook, kemi folur mbi një vit, pastaj jemi takuar në Fier, u përshtatëm dhe vendosëm të dy, bëm fejesën në janar, dhe nisëm të jetojmë në shtëpinë e prindërve të mi. Jetonim shumë mirë, ishim shumë të lumtur. Pra një ceremoni në të cilën nuk mungonte asgjë, bazuar në tradita dhe me shpenzime, si që do zakoni. Deri këtu gjithçka normale. Një çift i ri që janë njohur në rrjetet sociale, një lloj si mira të tjerë, e që më pas e kanë konkretizuar në një lidhje. Ndërsa sot janë dy persona larg njëri tjetrit, ajo ka kërkuar ndihmë duke qarë çdo ditë, s'ka qenë dëshira e saj asnjëherë. Pra sipas Gertit, pas 7 muajsh jetese të lumtur si çift mes tij dhe Esmas, prindërit e pas kanë martuar vajzën me dikë tjetër, në një fshat pranë Beratit, pa miratimin e saj. Këtu jemi përpara një historie sa absurde, aq edhe të dhimbshme, të një çifti të ndarë në mënyrë brutale. Për më tepër, kur me një traditë patriarkale, babai e marton vajzën me një tjetër, pavarësisht se ishte e fejuar me dikë tjetër. Dhe kjo është e tmeshme. Nëse do të ishte e vërtetë. Sepse në fakt, Esmaja kishte qenë e martuar më përpara. Tani, gjërat nuk qenë kanë ashtu si na i thanë në fillim. Esmaja kishte një burr. Bie në dashuri me Gertin, lë burrin dhe fejohet me të dashurin. Pas 7 muajsh bashkëjetese, ajo dërgohet nga babai edhe një herë në shtëpinë e burrit, duke e lënë Gertin të zhytur në dëshpërim. E martuar dhe me dy vajza, e reja dashurohet dhe janë bath me të dashurin e ri. Historia e pazakontë dhe Esmasë. Ajo flet për një çift, Gertin dhe Esman. Dy të rinë dashurohen prej dy vitesh dhe duan të bëhen bashke, por problemi është se Esmaja, përveç Gertit, është edhe me dikë tjetër. E di, në gjam pak e ngatëruar kështu, por le të nisim historinë tonë. Fier, historia që do t'ju tregojmë është ndoshta nga më të veçantat dhe më të çuditshmet, por as pak e panjohur në ambientin patriarkal të një pjese të mirë të periferisë. Ajo flet për një çift, Gertin dhe Esman. Dy të rinë dashurohen prej dy vitesh dhe duan të bëhen bashke, por problemi është se Esmaja, përveç Gertit, është edhe me dikë tjetër. E di, në gjam pak e ngatëruar kështu, por le të nisim historinë tonë. Jam njohur me vajzën në Facebook, kemi folur mbi një vit, pastaj jemi takuar në Fier, u përshtatëm dhe vendosëm të dy, bëm fejesën në janar, dhe nisëm të jetojmë në shtëpinë e prindërve të mi. Jetonim shumë mirë, ishim shumë të lumtur. Pra një ceremoni në të cilën nuk mungonte asgjë, bazuar në tradita dhe me shpenzime, si që do zakoni. Deri këtu gjithçka normale. Një çift i ri që janë njohur në rrjetet sociale, një lloj si mira të tjerë, e që më pas e kanë konkretizuar në një lidhje. Ndërsa sot janë dy persona larg njëri tjetrit, ajo ka kërkuar ndihmë duke qarë çdo ditë, s'ka qenë dëshira e saj asnjëherë. Pra sipas Gertit, pas 7 muajsh jetese të lumtur si çift mes tij dhe Esmas, prindërit e pas kanë martuar vajzën me dikë tjetër, në një fshat pranë Beratit, pa miratimin e saj. Këtu jemi përpara një historie sa absurde, aq edhe të dhimbshme, të një çifti të ndarë në mënyrë brutale. Për më tepër, kur me një traditë patriarkale, babai e marton vajzën me një tjetër, pavarësisht se ishte e fejuar me dikë tjetër. Dhe kjo është e tmeshme. Nëse do të ishte e vërtetë. Sepse në fakt, Esmaja kishte qenë e martuar më përpara. Tani, gjërat nuk qenë kanë ashtu si na i thanë në fillim. Esmaja kishte një burr. Bie në dashuri me Gertin, lë burrin dhe fejohet me të dashurin.
Pas 7 muajsh bashkëjetese, ajo dërgohet nga babai edhe një herë në shtëpinë e burrit, duke e lënë Gertin të zhytur në dëshpërim. Por sidoqoftë, dashuria i ka këto kapriqill dhe ne duhet t'i bindemi. Por më tepër që sipas Gertit ka edhe diçka të tmeshme në këtë histori. Por kur thuhet mjaft është mjaft. Nuk mund të vazhdohet më kështu. Prandaj Gerti ka vendosur që një lloj si ciganët ta rëmbejë ish të fejuarën, e cila përpara tij kishte qenë gruaja e një tjetri. Duket se ky i ri e ka thurur fare mirë gjithë planin e rëmbimit. Dhe ne pranojmë ta shoqërojmë në këtë aventurë që duket se do të jetë e këndshme. Prandaj të nesërmen që në mëngjes herët nisemi nga Elbasani ku jeton Gerti, drejt urës vajgurore, atje ku sipas tij mbahet me forcë Esmaja, ish e fejuara që po vuan çdo ditë robërinë e bashkëshortit. Pas 2 orësh rrugë, mbërrim në pikën e takimit me Esmane. Po asistojmë me një rëmbim si që moti. Gertin nuk e mban vendi dhe mezi i pret të takohet me ish të fejuarën e cila, mos harojmë, më parë ka qenë gruaja e një tjetri. Prit 10 minuta, 20, 30, 40. Pas një ore pritje, me Gertin që nuk ka asnjë plan rezervë, ndërhyjmë dhe pyesim rrotull për banesën e Esmasë. Pak minuta më vonë, ja ku jemi përballë saj. Për çudin ton, pavarësisht planit të rëmbimit që kishte thurur bashkë me ish të fejuarin, ajo nuk e kishte prishur as pak rutinën e saj ditore, dhe madje shfaqej e qetë për krah burrit. Fundja rëmbimi është një traditë e dalë mode. Kur vijemi përballë burrit të Esmasë, ai duket i hutuar. Ndërsa nusja e dhunuar sistematikisht është fare e qetë dhe e shkujdesur. Sidoqoftë me idenë se burri mund ta dhunoj nga çasti në çast, nëse mëson të vërtetën, kërkojmë të gjejmë një shkak për ta marrë Esmanë më njanë. Pasi kemi dëgjuar çfarë na tha Esmaja, vendosim që të flasim hapur me burrin dhe aty mësojmë diçka që si Gerti dhe ashtu edhe Esmaja na e kishin mbajtur të fshehur. Këtu gjërat ndryshojnë dhe mundohemi të kuptojmë të vërtetat e kësaj historie që tashmë nuk është aq e këndshme sa dukej. Pasi dëgjon këto fjalë, burri i Esmasë shtanget dhe i pafuqishëm të reagojë, kërkon ndihmë me telefon tek babai i Esmasë në një fshat tjetër. Ok, me babain e Esmasë nuk e mbyllëm edhe aq mirë. Por le të kthehemi te Esmaja dhe burri. Pas një debati pafitues, duket qartë se Esmaja e ka ndarë mendjen për t'u kthyer me Gertin. Ajo hyn nxitinti në shtëpi për të marrë rrobat, ndërkohë që Kastrioti qëndron ende me shpresë se ajo do të ndërrojë mendje. Gjatë këtyre minutave, ai na tregon mesazhet e shkëmbyera me gruan, të cilat i ka të gjitha të ruajtura. Aty krijojmë një këndvështrim krejt tjetër të historisë. Pavarësisht këtyre, Esmaja është e vendosur që të ikë nga shtëpia dhe të rikthehet për herë të pestë tek ishi i fejuarit, të cilin siç e mësuam nga mesazhet, e kishte lënë duke i lutur ish burrit për t'u kthyer në shtëpi. Duket që kjo grua e re 25 vjeçare ka një koncept disi të ndryshëm për dashurinë dhe lidhjet e qëndrueshme. Me të hyrë në makinë, Esmaja rikthehet edhe një herë tek diskutimi i dhunës së bashkëshortit dhe babait. Ajo çfarë thotë kjo nën e re, është vërtet e dhimbshme, por sidoqoftë dyshimet tona janë se nuk është aq e sinqert në ato që thotë. Aq më tepër pasi njohën bashkëshortin, i cili për asnjë çast nuk foli me tonë kërcënuese ndaj saj. Sidoqoftë kur flitet për Gertin, fytyra e saj merr një tjetër shkëlqim. Pak minuta më vonë, në makinë na bashkohet edhe i fejuari që më në fund ka arritur të kryejë rëmbimin për të cilin bënte plane prej shumë kohësh. Për të qenë të saktë, ishte Esmaja që iku. Me të mbërritur në Elbasan takohemi për herë të fundit me çiftin e ri, që nuk ndahen për asnjë çast nga njëri tjetri. Dhe ju mendonit se kjo telenovele do të mbyllej këtu?